Përshëndetje nxënës të dashur. Po takohemi sot sërish së bashku me mua mësuese Naime. Sot në klasën e 5, në lëndën matematika, do të mësojmë njësinë mësimore pjestimi i numrave me 10-she, 100-she të plota, por ushtrime, sepse në orën e kaluar e kemi zhvilluar këtë njësi. Këtë njësi mësimore e gjeni në librin Fletore Pune, Matematika Fletore Pune, pra faqe 51. Më herët thamë se për t'i shumëzuar numrat, i numrojmë zerot dhe i ndaj shkruajmë pra shifrat e zerove shifrave tjera. Për të pjestuar është e kundërta. Një numër që ka shifrat e fundit 0 pjestohet me 10-she të plota, duke i hequr aty pra 0-ën e fundit. Për shembull, e kemi 7700 pjestuar me 10. Me qenë se po pjestoj me 10, pra i heqim vetëm 0-ën e fundit. Edhe pjestuesit, edhe të pjestueshmit. Atëherë 770 pjestuar për 1 është 770. 1280 pjestuar për 10. Pra i heqim 0-ët e fundit dhe është 128. Gjithashtu, një numër që ka shifrat e fundit 0 pjestohet me 100-she të plota, pra me qenë se kemi të bëjmë me 100-she të plota, duke i hequr aty 2 zerot e fundit. E kemi 6400 pjestuar për 200, do të thot, i heqim 2 zerot, i bje 64 pjestuar me 2, që është 32. Ose, barazimi tjetër 2500 pjestuar me 500. 2 zero i kaj pjestusi edhe i pjestushmi, pra mundemi të thjeshtojmë. 25 pjestuar me 5 është 5. Pra për të pjestuar më lehtë, ne zbatojmë këtë regull. Një numër që ka shifrat e fundit 0 pjestohet me mishe të plota, duke i hequr aty pra 3 zerot e fundit. 80.000 pjestuar me 4.000. Do të thotë, 4.000-shit, 3 zerot ja hjekim, 80.000-shit, 3 mbetet, 80 pjestuar me 4. Që është 20, pra hersi. 350.000 pjestuar me 5.000. Dhe këtu i heqim, mbetet 350 pjestuar me 5, e që është 70, sepse 35 pjestuar me 5 është 7, 350 pjestuar me 5, 70. Të shohim pra të zbatojmë edhe në një formë tjetër. E kemi 75.000 pjestuar për 1500. E shkruajmë 75.000 si 75 herë 1000. Pjestuar me tani 1500 që e shkruajmë si 15 herë 100. 75 pjestuar me 15. I pjestojmë pra njëherë numrat që nuk kanë 0. Herë 100 pjestuar me 100. 75 pjestuar me 15, na jep hersin 5. 100 pjestuar me 100, hersin 10 dhe 5 herë 10, pra e kemi rezultatin 50 ka dalur hersi. Po ta zbatonim pra, me 2 zerot e fundit njësoj do të delte. 3600 pjestuar me 40. 3600 e shkruajmë si 36 herë 100. Pjestuar me 40 shenë si 4 herë 10. 36 pjestuar me 4, pra, po ndrojmë vendet herë 100 pjestuar për 10. 36 pjestuar me 4, pra, është 9, hersi, herë 100 pjestuar me 10, 10, 9 herë 10, 90, pra hersi, është 90. Kemi fituar hersi 90. 960.000 pjestuar me 8.000. Pra, 96 herë 10.000, sepse i kemi 960.000.
dhe 8000 si 8 herë 1000, pjesëtuar pra me 8 herë 1000. 96-shin pra e pjestoj me 8, herë 10.000 me 1.000. 96 pjestuar me 8, na e jep hersin 12, dhe 10.000 me 1.000, 10 hersin 12, e kemi pra shenjen herë, herë 10, bëjnë 120, pra hersi është 120, dhe e kemi edhe barazimin e fundit, 810.000 pjestuar me 9.000. 810.000 e shkruajmë si 81 herë 10.000, pra, sepse i kemi 10.000. Pjestuar 9.000 si 9 herë 1.000. Tani, 81.000 e pjestuaj me 9 herë 10.000 me 1.000. 81 pjestuar me 9 është 9. Herë 10.000 pjestuar me 1.000, 10. 9 herë 10, 90. Po shpresoj shumë që keni provuar edhe ju në fletoret e juaja ti kryeni këto veprime. Tani, do të zbatojmë një detyr me fjalë. Zakonisht, pra, detyrat me fjalë do dim ne të zbatojmë në praktik. 63.900 kg miell duhen të paketohen në thas me nga 30 kg. Sa thas nevojiten për të paketuar miellin? Mendohuni pak. 63.900 kg miell duhet paketohen në thas me nga 30 kg. Çfarë po kërkohet nga ju? Që ta dini se sa thas nevojiten për të paketuar miellin. Çfarë bëjmë? 63.900 e pjestojmë me numrin e kilogramve që i kemi të dhënë. Nga sa kilogram pra po u dashka në thas dhe mandej këto na e dhënë numrin e thasëve. Pra, 63.900 pjestuar me 30, mundemi pra 2 zero të thjeshtojmë, sepse pjestuse ka një zero edhe pjestushmit pra ja heqim një zero. 6.390 kanë betur pjestuar me 3, pasi kemi thjeshtuar zerot, që është hersi 2.130. Po besoj që tashmë ju e dini që duhet përgjigjemi me fjalë. Pra shkruajmë fjalin, pra për të paketuar miellin nevojiten 2.130 thas. A e keni të qarë nxënës të dashur? Po besoj shumë që e keni kuptuar pra çka u kërkua dhe çfarë si e gjetëm. Detyra e radhës, gjithashtu me fjalë, pishina ka kapacitet prej 468.000 litrash ujë. Një top derdh në pishin 300 litra ujë në minut, pra. Një top derdh 300 litra ujë në minut. Për sa minuta do të mbushet pishina? A e menduat në zënës? Qëfar duhet të bëjmë? Do të kemi të bëjmë me litra. Nuk kemi nevoj të bëjmë dhe një shëndrem, por duhet të veprojmë. I shkruajmë numrat e kapacitetit të pishinës sa litra ujë. Zen, 468.000 litra. Për sa minuta, do të thotë pjestoj me 300. I heqim 2 zero të fundit, me qenë se pjestusi ka 2 zero, atëherë, 4.610 pjestuar me 3 është 1.560 litra, pra, minuta në përgjigjen e gjetëm, do të thotë për sa minuta i bie për 1.560 minuta. Pra, pishina do të mbushet për 1.560 minuta.
zgjedh barazimet. E kemi 8000 herë x, 72000. E gjejmë x-in. Si veprojmë? Pra, x-i është i barabart me, e kemi prodhimin 72000, e përshkruajmë, kur 8000 shi del në anën e djathtë atëherë, veprojmë pra duke ja ndruar shenjën pjestim, pra sepse është e kundërta e shumëzimit, 72000 pjestuar për 8000, i heqim 3 zerot dhe x-i na del 72 pjestuar për 8 është 9. Pra x-i është i barabart me 9. 1700 herë x është e barabart me 510000. Pra pe gjejmë vetëm x-in e lam nanën e majtë. 510000 e pjestoj me 1700. I heqim 2 zerot. E fundit, atëherë mbetet 51000 pjestu për 17, pra sepse i kemi thjeshtuar zerot. X-i është i barabart me, kur e pjestojmë, 5100 me 17, x-i është i barabart me 300. Dhe tani nxënës të dashur, juve për detyrë shtëpie u mbetët që numrin më të vogël 4 shifror ta pjestoni me 10, 100 dhe 1000, si dhe ushtrimet 4 dhe 5 në librin Matematika Fletore Pune, pra këtu, ku i ushtruam këto, ushtrime faqe 51. Ka që ishte për sot, nxënës të dashur, ju falenderoj, miru pafshim herave tjera.